Në pjesën e fundit të emisionit, unë kam të ftuara në studio tre zonjusha. Ato janë Age Martini, Ornella Poçi dhe Lorela Lazaj, që unë juroj mirëseardhjen në studion e Pasiten Top Channel. Shpresoj të mos kem gabuar kur ju quajta zonjusha. Jemi në rregull. Apo jo? Atëherë, Age Martini, specialiste e administratës së zonave të mbrojtura në Shkodër. Ornella Poçi, specialiste e administratës së zonave të mbrojtura në Elbasan. Dhe Lorela Lazaj është drejtoreshe e zonave të mbrojtura në Vlorë. Mirëseardhët në Pasiten Top Channel. Ju keni zgjedhur të bëni një punë të vështirë. Sepse ju jeni gra, femra, dhe jeni shumis në kohës në teren, duke bërë edhe detyrat vështira, apo jo, Ornella? Fillimisht, dua t'ju falenderoj për ftesën, është kënaqësi për ne, aq më tepër që përfaqësojmë gjithë Shqipërinë, një veriore, një të Shqipërisë mesme dhe Lorela që vjen nga jugu. Në kontekstin e punës, në përgjithësi, duket aspekti sikur puna jon është vetëm punë për meshkuj. Por duke u profilizuar dhe duke dalë në pozicione të ndryshme, puna jon është shumë e bukur. Dhe ne nuk duam ta shesim atë thjesht si një punë, profesion për meshkuj. Ne jemi aq të afta dhe aq të gatshme saqë përballemi çdo ditë edhe me punën të zyrës, por edhe me terrenin, edhe me pjesën e studimeve të kërkimore shkencore dhe me monitorimet në terren. Edhe me projekte të ndryshme dhe me sensibilizim, se kështu më thatë para se të fillonit. Age, ju merrni me ruajtjen e zonave të mbrojtura. Si e bëni këtë punë? Cila është puna juaj e përditshme? Faktikisht një nga pyetjet që njerëzit bëjnë shpesh është si mbrojnë zonat e mbrojtura, sepse duhet me mbrojtë zonat e mbrojtura. Ideja është qyrse u krijuan gardianët e zonave të mbrojtura. qyrse në fillim që u krijuan agjencia kombëtare zonave të mbrojtura, faktikisht ideja nuk ishte që ne të ishim aty me penalizuar njerëzit. Pavarësisht kësaj uniformë që duket pak e sert në fillim, jena më shumë aty me sensibilizuar njerëzit, kryesisht me banorët e zonave dhe me nxënësit që jetojnë në zonat e mbrojtura. Zonat e mbrojtura secilin prej tyre konkretisht në Shkodër kanë tre zona të mbrojtura dhe janë rrojtje midisore që ne quajmë Rangers në secilin prej zonave. Ata lënë bashkëpunim me komunitetin, se absolutisht komuniteti është pika më e fortë e jona në rrujtjen e zonat mbrojtura. E bëjnë bashkëveprim me to, bëjnë rrujtjen e këtyre zonave, promovimin e tyre, gjatë që është shumë e rëndësishme në punën tonë përditshme. Lorela, cila është detyra jote? Ti je drejtoresh, nuk je specialiste, besoj je pak më lart se sa vajzat, ke më shumë punë apo më pak? E bëjnë të tjerët për ty? Jo, puna organizohet në mënyrë tillë që secili ka detyrat e veta, por pjesa më e mirë e të qenit drejtoresh është fakti që mund të organizosh kohën tënde si të duash dhe një pjesë të kohës të jesh në zyrë, një pjesë të mirë të kohës mund të preferosh që të qëndrosh në teren, siç Ornella tha. Për vetë faktin, duke qenë se profili jonë është dhe pak shkencor dhe mjedisor, kjo na i ka bërë më të lehtë që të punojmë shumë dhe në teren. I referojmë këtu për shembull, bashkohem bashkë me stafin për të realizuar për shembull shtigje në natyrë, për të realizuar ekspedita kërkimore si në fushën e florës dhe atë të faunës. Çfarë janë shtigjet në natyrë? Si realizoni? Shtigjet në natyrë është një mënyrë, janë aktivitete ekoturistike i quajmë ne, të cilat janë alternativa shumë të mira për turistët të cilët vizitojnë një zonë të mbrojtur. E vetmja mënyrë që ata të jenë sa më afër zonave dhe për të perceptuar sa më mirë vlerat e një zone të mbrojtur, ne i ofrojmë atyre shtigje këmbësore, gjatë cilës ata mund të shijojnë këto bukurinë natyrore, por dhe mund të kalojnë kohë shumë cilësore me familjen e tyre. Bëni dhe guida? Administrata jon organizon guida, të cilat janë pa pagesë, por që nuk kemi kapacitetin që të shkojmë çdo ditë në guid, por që në festa të veçanta, siç bëm për shembull në fundi ditën e verës, patëm mundësi që t'i shoqëronim turistët dhe të organizonim një guid në majën e Qores, që ishte shumë e veçantë. Atëherë, unë doja të përmendja zonat e mbrojtura të secilës prej zonave që ju përfaqësoni këtu. Në Elbasan, cilat janë zonat e mbrojtura? Në Elbasan përfaqësohemi me parkun më të madh sot në Shqipëri, është Parku Kombëtar Shebenika Blanicë, është 34.000 hektar. Gjithashtu kemi 6 rezerva natyrore të menaxhuara, kemi dhe 75 monumente natyre. Do të thonë të gjitha këto resurse përfaqësohen nga administrata jon. Normalisht janë specialistët e sektorit të menaxhimit, monitorimit, por edhe rangersat që bëjnë gjithë punën në terren, shoqërojnë grupe të njerëzve, vizitor vendas ose të huaj në varësi të asaj çfarë kërkon një vizitor në një zonë të mbrojtur. Gjithashtu ne kemi dhe një qendër vizitorësh në fshatin Fustu, dua ta përmend sepse ne jemi relativisht të rinj, jemi gati në datën 21 maj ne bëjmë 10 vjet park dhe është mënyra më e mirë për ta promovuar sot. Kjo fotoja, më fal, kjo fotoja që jemi duke parë, a jemi në monumentin e natyrës me shtekna e qarishtës. Domethënë është janë 9 monumente natyre në Parkun Kombëtar Shebenika Blanicë. Normalisht puna jon fokusohet edhe nëpërmjet panajireve. Jemi në park në qarisht, në zonë të mbrojtur, në zonën qendrore. Age, në zonë e Shkodrës, cilat janë zonat e mbrojtura?
Është parku kombëtar i Thethit, është rezervati natyrore menaxhor i qenit Shkodrës, është edhe peizazhi ujor toksor Lumi Buna Velipoj. Në të tre zonat e mbrojtura, edhe monumente natyrë sigurisht. Të tre zonat e mbrojtura kanë zona ndërkufitare, kështu që është një bonus për ne bashkëpunimi me qoftë brenda vendit, qoftë edhe jashtë vendit me malin e zi se kena dhe liçenin e Shkodrës, edhe Lumin Buna Velipoj zonë ndërkufitare. Ornela, për sa i përket Vlorës, që kemi edhe detin. Lorela, më fal. Cilat janë zonat e mbrojtura të Vlorës? Më pikantja që po themi që i tërheq më shumë turistët është parku kombëtar detar Karabrun Sazani, i cili është i vetmi park detar në Shqipëri. Gjëja më e mirë e këtij parku është që është destinacion, padyshim është destinacion shumë i rëndësishëm turistik dhe gjithë njerëzit që vizitojnë qytetin e Vlorës, po themi 99% e tyre do kalojnë patjetër një ditë në parkun detar. Po nuk ngelet mbrapa dhe parku kombëtar Llogaraj, i cili ka atraksionin sepse ofron turizmi malor, që është kjo pjesa e shtigjeve më e theksuar. Kemi parkun kombëtar të Butrintit, i cili është një kombinim shumë i mirë i natyrës me pjesën arkeologjike, sepse dhe Sarandën e përmbledh Vlora. Po, është gjithë qarku deri në Sarandë, po. Si dhe kemi dhe monumentin natyrës së Rikaltër, që është padyshim atraksioni më i madh turistik në qarkun Vlorë. Që më duket sikur është më i dyndur i këtë kohë të fundit. Është shumë i dyndur, ka nevojë për një menaxhim më të mirë, investim. Ajo rruga për shembull nuk është shumë e mirë për të shkuar te Syri-Kaltër. Është e vërtetë dhe vetë Agjencia Kombëtare e Zonave Mbrojtura e ka konsideruar dhe është duke zhvilluar një projekt me Fondin Shqiptar të Zhvillimit vetëm për pjesën e rikonceptimit komplet të monumentit, duke përfshirë jo vetëm rrugën, por dhe gjelbërimin, ndriçimin, hapësirën për parkim, hapësirat e shërbimit, pa, i gjithë monumenti do rikonceptohet nga e para. Nëse vizitorët shkojnë në parkun e Shebenikës, mund ta vizitojnë atë vetëm pa një guid, pa ndihmën tuaj? Apo është e vështirë? Ndryshe ndoshta nga pjesa bregdetare, unë mund të them që parku jonë është i vështirë. Pika me ullët është 300 metra mbi nivelin e detit dhe maja e Shebenikut është 2262 metra mbi nivelin e detit. Dhe disniveli është shumë i madh, vështirësia shumë e madhe, ka peisazh të jashtëzakonshëm, por ka dhe vështirësi. Ka pyje të dëndur, normalisht që e bëjnë edhe të vështirë. Megjithatë, stafi jonë është gjithmonë ka dishmëri, edhe gjatë fundjavave që ti shoqëroj njerëzit, ata të pasionuar mbas natyrës, qoftë për sporte në natyrë, guida të lira, apo edhe për kërkime, studime kërkimore shkencore, domethënë. Ka vështirësinë e vet, po çdo gjë e vështirë është e bukur. Dua të them që infrastruktura tek ne mungon, megjithatë njerëzit apasionohen edhe pas pjesës infrastrukturës së dobët. Domethënë, jo gjithmonë rruga e asfaltuar sjell numër turistësh. Unë këtë mund ta them, pasi të bëjmë krahasimin e vitit 2016 me 2017, ne kemi 44% më shumë vizitor vendas dhe 36% më shumë të huaj në 2017-ën, dhe po t'i referojmë një numri të 2017-ës me 3 mujorin e vitit 2018, kemi 3 fishim të numrit të vizitorëve. Do shta keni bërë pak më shumë PR? Normalisht edhe promovimi ka zërin e vetë, ne kemi një website, faqe Facebooku të administratës, dhe jo vetëm ne, po të gjithë administratat e Shqipërisë funksionojnë në këtë formë, duke promovuar vlerat e zonës, duke promovuar punën tonë të përditshme, për të thënë se çfarë bëjmë ne konkretisht. Numri më i madh i vizitorëve është në Vlorë apo në Dimër? Ka të apasionuar që vinë edhe në Dimër, duan sportet, ski, edhe pse s'kemi infrastrukturë, ka mjetet personale. Nuk ka infrastrukturë. Jo, nuk ka. Do të thënë në rast se ti ndodhesh në vështirësi apo ke nevojë për ndihmë, ne mundohemi t'i orientojmë atje ku vështirësia është më e vogël, do të thënë dhe mos përballen njerëzit me situata të pakëndshme, e duke rrezikuar dhe jetën e tyre. Ne nuk është qëllimi jon ky. Duam t'i çojmë turistët në destinacione të sigurta. Qëllimi juaj është patjetër që turistët të ndihen sa më mirë dhe të kalojnë sa më bukur. Megjithatë, kemi përballë sezonin veror që zjarret janë një kërcënim permanent dhe nga vitet e kaluara kemi parë që situata ka qenë shumë e vështirë. Nuk e di si bëni gati ju për këtë periudhën e zjarrit. Aktualisht jemi në fazën kur krijojnë grupet e punës në bashkëpunim me prefekturën e secilit prej qarqeve me institucionet përkatëse. Vitin e kaluar ishim në qarqe që u rrezikuan faktikisht prej zjarreve, dhe sidomos periudhën prej 15 gusht deri në fillim shtatorit kishim shumë zjarre në tetë zonat e mbrojtura. Kishte ditë që kishim tetë zonat për një herë, ashtu edhe stafi jonë ka një numër caktum, nuk ashtë të mune në me imullu komplet. Jena në fazën që përbojmë përgaditje, jo vetëm ana jonë institucionale, por edhe ana me bashkëpunim me komunitetin, se thashe edhe pak masi për ashtë pika kyqe jonë aty, ata janë të parë që lejmërojnë edhe për ramin e zjarët, zonat tona janë shumë të rejnë e thyme, ne kena për shumë të tre edhe malin
detin, liçenin, lumin, kështu që janë terrenet thyme, edhe kena nevoja absolutisht për bashkëpunim me komunitetin, jenë në këtë fazat e përgatitjes aktualisht. Që mund të themi për turizmin malor në Vlorë? Në krahasim atë detar, sepse deti dihet, vinë të tërë në plazh, po mua më duket sikur është vendosur pak vëmendja, duam të ulumtojmë edhe malin, edhe ato fshatrat malore të gjithë bregut, që janë vërtet shumë të këndshëm, dhe kulinarinë e tyre, çfarë bën ju? Rasti më i mirë për turizmin malor, ose më i suksesshëm po them, është më evident në parkun kombëtar Llogara. Njerëzit më përpara vinin me idenë që do shkojmë në parkun kombëtar Llogara, do kalojmë kohë të lirë me familjen, do shionin ushqimin e shishëm, dhe një pjesë shumë e vogël vini për realisht për të bërë sporte në natyrë. Dhe kjo është dhe fokusi i administratës këto 3 vite ka qenë pikërisht që ta ndryshonte këtë mentalitet, që sa herë të vini në parkun kombëtar Llogara, nuk është vetëm pjesa ushqimit, po ka shumë gjë, shumë aktivitete. Vinin për të ngrënë qingje të pjekur në hell. Jo, ajo është vërtet një atraksion për persona të cilët shijojnë ushqimin tradicional, sepse është vërtet shumë i veçantë në raport me vendet e tjera, por që vëmendja nuk është të vinë për ushqim. Ne duam që t'u tregojmë atyre se një zonë e mbrojtur ka shumë gjëra natyrore që ju nuk duhet t'i humbisni. Dhe kjo është arsyeja që ne gjatë gjithë kësaj kohe u fokusuam në hapjen e shtigjeve, në hartëzimin e tyre dhe në krijimin e fletpalosjeve, të cilat do të vendosen në dispozicion gjithë turistëve për t'u treguar që shiko se ka alternativa shumë herë më të mira. Lorela, cili është pozicioni më i vështirë ku ke parë veten gjatë kësaj pune që ti bën? Apo nuk e pasur të tilla, do një incident, do e vështirësi në teren? Pozicioni më i vështirë janë vetëm incidentet cila ndodhin në teren. Të tipit, po, kemi pasur raste në shtigje toksore, ku një prej turistëve është dëmtuar, do të thonë është rrëzuar gjatë realizimit të shtegut, dhe kjo është vërtet një rast i vështirë, sepse edhe infrastruktura është aq e dobët, sa që ndërhyrja nuk është dot aq e shpejt, sa duhet të jetë realisht për të ardhur në ndihmë në kohë. Fatmirësisht rastet nuk kanë përfunduar asnjëherë. Nuk kanë qenë fatale. Jo, të pak kemi pasur vetëm një rast fatal në majën e Qorës ku një nga turistët ndroi jetë pasi goditja ishte shumë e rëndë. Ajo që ndodhi realisht ishte që turisti u shkëput nga shtegu, të cilin duhet të ndiqte, dhe për shkak të kushteve atmosferike, sepse ka raste që mjegulla bëhet në një mas tillë që nuk ke mundësi më të shohësh dhe rrugën, një nga turistët ndodhi që ndroi jetë. Ju i keni mjetet që t'i vini në ndihmë turistëve në këto parqe? Ne kemi më shumë ne kemi kapacitetet njerëzore, që do të thotë në momentin e një emergjence ne kemi mundësi që të shkojmë tek turisti dhe ta transportojmë. Ideja është me çfarë do shkoni? Po, administrata i ka pajisjet e veta, ka pajisje transporti. Raste që mund të nevojitet helikopteri për shembull për t'ja? Rasti helikopterit është rast emergjence dhe bëhet gjithmonë me mbështetjen e prefektit të qarkut Vlorë. Gjithmonë raste të këtyre përmasave telefonohet, njoftohet prefekti dhe është ai që vën në dispozicion që vën dispozicion gjithë mjetet. Ornela, po për ty ka pasur një moment të vështirë? Me fatmirësisht akoma nuk kemi përballur me këtë situatë dhe shpresoj të mos kemi situata të ngjashme. Edhe unë shpresoj të mos kemi megjithatë në pyll apo në mal, edhe mund të kesh, nuk e di. Absolutisht, mund të them që rreziku i vetëm për tani mund të jetë prezenca e jetës egër në pyje. Domethënë, kjo është pjesa më interesante. Ne në fakt kemi bërë dhe monitorim të jetës egër, kemi statistika, monitorim me kamera kurth, që është një risi për Shqipërinë. Duke qenë se vim nga një kohë, nga një gjueti e jashtëzakonshme dhe menduam se në Shqipëri nuk ka më jetë egër, sot jemi të bindur dhe themi me fakte që jeta egër gëlon në pyjet shqiptare. Çfarë do të gjenim në Shebenik? Ariun, ujkun, dhelprën, baldosën. Në vitin 2012 ne kemi pas fat kemi monitoruar dhe riqebullin e Ballkanit, po për fat keq akoma s'kemi rënë në gjurmët e tij. Është prezenca e disë egër, është shumë e rrallë, normalisht se thethi dhe valboma i kanë më prezent, në tufa më të mëdhaja, ka proli që është shumë interesant, derat e egër të gjitha. Të gjitha i gjeni aty? I gjejmë të gjitha. I kanë dalë turistëve këta? I kanë parë me sy të lirë dhe kjo është gjë shumë interesante në fakt, po shpresojmë që mos vijmë përballë faktit të hasjes me Ariun, sidomos se derat e egër ushqyrit janë çik më agresive dhe agresiv. Që edhe mund të sulmojnë në momentin që ndjehen të kërcënuar nga njeriu. Age, po për ty, si ka shkuar? Ke qenë ndonjëherë në pozitë të vështirë? Unë ka 2 vjet faktikisht që punoj te kjo punë. Ne kishim një rast me kolegun ton faktikisht montimin e kamerave kurth. Muin tetor ai pësoj një aksident faktikisht, edhe për ishte në kushe shumë shtia, sepse ishte një lartësi shumë të madhe.
Aty ishte ndërhyrja me helikopter, se ishte e pamujtën me transportu me mjete të tjera. Aty do të më thani ishte rasti më friksues, nëse mund ta më vështirë. Po. Nuk ju zë paniku kështu, që të rikthehenin në punë. Jo. Të thuash nuk e bëj më. Janë sfida. Nuk e di ç'mendojnë familjet tuaja për këtë profesion që ju keni zgjedhur. Janë merak për ju? Absolutisht, sidomos qyshte ndodhi ky aksidenti me kolegun ton, s'pushon telefonin. Shqyr që keni telefon. Shqiptarët me mjedisin nuk i kanë shumë mirë punët. Në fakt, shpesh ne shohim që i hedhin edhe në pyll, edhe në det, hedhin shishe plastike, hedhin qese, hedhin ushqime të ndryshme. Çfarë bëni ju për të sensibilizuar popullatën? Unë për shembull para disa ditësh kam qenë në plazhin e Orikumet dhe situata atje ishte vërtet shumë e keqe. Lorela, e rënduar, ishte gjithë deti, bregu i detit ishte i mbushur me qese dhe me shishe. Madje bëra edhe një video amatore për dhe shpërndava në rrjetet sociale për të parë situatën. Nuk e di nëse kam dëmtuar punën tënde. Jo, Orikumi nuk është zonë mbrojtur, por nuk është se kjo e justifikon, se ishte afër Pashalimanit në fakt ajo zonë. Mjedisi nuk është se ka kufi, ndotja kalon nga një zonë në një zonë tjetër. Ajo që politika që AKSDM-ja ka ndjekur që njerëzit të fillojnë dhe të perceptojnë natyrën sa më mirë, është investim në implementimin e qendrave të vizitorëve. Që do të thotë, në të gjithë Shqipërinë ka implementuar disa qendra vizitorësh në pikat më kyçe, më strategjike, të cilat ofrojnë një panoramë, janë si muze i natyrës. Dhe çdo turist i cili ka dëshirë të di më shumë për natyrën apo për vlerat natyrore, mjafton të vizitojë dhe të kontaktojë këto qendra vizitorësh dhe mund të marrë gjithë informacionin e nevojshëm. Ajo që këto qendra vizitorësh ofrojnë janë dhe aktivitete me nxënës. Për shembull, në gjitha administratat e kanë praktikë të punës së tyre tashmë që çdo muaj organizojnë aktivitete me fëmijë, transportojnë fëmijët pranë qendrave vizitorëve, u ofrojnë atyre orë mësimore të hapura mbi vlerat natyrore dhe ky është një aktivitet cilin ne mendojmë që do ketë një impakt shumë të mirë tek edhe tek vetë komuniteti. Aty mësojnë të duan mjedisin. Aty mësojnë ta ndjejnë mjedisin. Shpresojmë që mos ketë më të tilla. Është një punë shumë e vështirë, edhe vendet më të zhvilluara të paktën me Aisa kemi parë dhe me Ornelën që kemi patur një eksperiencë shumë të mirë. Kanë probleme me këtë pjesë. Jashtë shtetit kemi parë që dhe ata vetë e kanë një sfidë të madhe sensibilizimin për natyrën. Kështu që do na duhet shumë kohë. Cila është zona më problematike? Nuk e di nëse keni një statistikë për sa i përket hedhjes së plerave në zonat e mbrojtura. Në fakt, Juli, neve zonat tona të mbrojtura ndahen në kategori, kanë një zonim të brendshëm. Do me thënë, aty ku komuniteti jeton, aty është problemi. Ndërsa problemi është më i rrallë e aty ku shkojnë vizitorët, po që janë më të pak të ambetet dhe ne detyrojemi që të bëjmë pastrime dhe vetë si administratë. Kjo në formën e një ndërgjegjësimi duke i publikuar dhe gjitha aktivitetet. Jo, dilni herë pas here për pastrimin e terrenit. Ne jemi të parët, jo vetëm zonat e mbrojtura, por duke sensibilizuar edhe për gjatë lumit Shkumbin, ka qenë një pjesë goxha problematike për zonën tonë. Megjithatë, fshatrat akoma kanë problematikën e tyre me hedhjen e mbetjeve. Ne jemi në sfida të vazhdueshme duke bërë takime me komunitetin për rritjen e ndërgjegjësimit se kush janë pasojat e ndotjes së mjedisit. Do të thonë të gjejmë një formë të asimilojmë përdorimin e plastikës dhe të rikthehemi traditës së vjetër. Të mos e hedhim të letrës, mos i hedhim të paktën minimalisht. Vende pa vend se absolutisht. Kjo është më rëndësishme. Është pamja më e keqe që mund t'i ofrohet një zonë të mbrojtur, sepse një turist që do vi një herë do kënaqet me natyrën mbi zonën tradicionale, por që nuk do rikthehet më për imazhin dhe peizazhin e keq që mbetet lënë. Është diçka që e nënvizojnë turistët e huaj. Absolutisht. Kjo. Absolutisht. Unë ju falenderoj goca që ishit në studion e Pazitën Top Channel dhe ju uroj suksese në punën që keni zgjedhur të bëni, që është relativisht e vështirë, më duket mua. Edhe shumë e bukur. Shumë faleminderit që më përftesën. Edhe shumë e bukur. Kemi mbritur kështu në fund të Pazitën Top Channel. Do takohemi sërish nesër bashkë. Faleminderit që qëndruat me ne. Mirupafshim. Thank you.